Sot me 3 qershor 2025, përvjetorin e Zenullah Zenës nga Sojeva, sot me familje këtu, dhe o nderuam dritën, lulën tonë, Operacion Shigjeta, o Pashtriku legjendar, sot këtë ditë të shejtë, o të në familjet, E more Zot kofsha falë. Zejnullah Zena ka ardhë prej Gjermanisë. O në Burrel në stërvitje. Në Burrel. Zejnullah Zena o në Pashtrik. Operacion Shigjeta. O po Zoti ju shëroft. Do shokët e Zenës që të janë. O, ej, o ti peko pe. A? Jo, jo. jo. Ku a gjeni? Ku? Po. Hajde se. Ej, nale veç pa. Po bashkë ishmi në Pashtrik, bashkë me vllavin tam. Ha? Sali Zenumin. Po, Zenullah Zena. Zena s'ka rohe në Koshare. Ata do të me hek atë shenjë që në Koshare. Zena ka rohe në Pashtrik. Operacion Shigjeta, lavdi për jetë të madh. Po Perënia këto i shpërbleft. Veç pak. E, është shumë ranë, e, shumë ranë është. Po, Hajtë shko të një gjithë me të, po vi me tyje. Hajtë, hajtë shko. Po. Ja. Kanë ardhën, me nderuar që të Zenullah Zenën së Sojevës, lavdi.